Shumërova të gjithëve, mirë se vini tek Duat, të bëj të lumtur edhe sonte në këtë të shtunë tjetër speciale jemi së bashku për të cilë tek ju histori të tjera të mbushura me emocion, histori të bukura dhe frymëzuese, sepse të tilla kemi zgjedhur enkas të jenë bashkëqëruese tuaja në këto ditë ende të vështira për ne shqiptarët, por jo vetëm, për gjithë botën. Në këtë program vazhdimisht ka patur histori të cilat kanë qenë të tematikave të ndryshme, histori të bukura frymëzuese si këto që them unë, por edhe histori të cilat kanë përplasur familjarë të ndryshëm, njerëz të cilët kanë patur probleme, paqartësi, mos komunikim me njëri tjetrin dhe kanë debatuar në këtë studio, kanë arritur të mos pajtohen në këtë studio etj. Etj. Të tilla historinë kemi zgjedhur që të paktën në këto takime pas karantinës, në këtë situatë vështirë që po përjetojmë, ti evitojmë dhe në fakt në vend të tyre të sjellim histori të cilat kanë në qendër personazhe të jashtëzakonshëm që me forcën e tyre të madhe shpirtërore të bëjnë të reflektosh dhe të bëjnë ta duash akoma më shumë jetën. Të tilla janë jo një, po dy histori që kemi zgjedhur sot, në qendër të cilave janë dy njerëz me aftësi të kufizuara, por me një forcë të jashtëzakonshme për të na treguar të gjithëve se jeta është shumë e çmuar dhe duhet jetuar çdo ditë si të ishte e fundit. Kam kënaqësinë që sot në program, edhe pse ende jemi në një studio të zbrazët, të kemi një nga zërat më të mirë të muzikës shqiptare, një nga artistet më të dashura të muzikës lehtë shqiptare. Kam qenë një fan e saj që kur kam qenë fëmijë, kam adhuruar çdo këngë të saj nëpër festivale. Shikoni pak se kush do të jetë me ne sonte. Edhe pe makune po theshi më par, degë të ishim në tharë, degë të ishim në tharë për me. Nuk e mbajta ty të dhash, që gjithmonë të më kujtosh. Jam këtu akoma si një gur, do të pres të më thërmosh. Mari Marinella, veshur me kordella, flokët ka curella, si një bukur pi. Mari Marinella, veshur me kordella, flokët ka curella, sa bukur pori. Trim për të bërë të lumtur adhuruesin numër 1 të saj, sepse ajo ka shumë, por ky është absolutisht një ndër më të flaktët, është me ne sonte Eranda Libohova. Eranda, mirë se vjen. Të ikuni jot. I kemi ato shenjat apo deri këtu? Do mund të ulesh e dashur. Faleminderit shumë që ke ardhur në studio. Faleminderit dhe ju për ftesën. Në këtë kohë vështirë, ëh, sepse të gjithë ne jemi pak të stresuar, pak të mërzitur edhe në vështirësi, natyrisht sidomos ju artistët, sidomos ju këngëtarët, si po përjeton ti? Po, sidomos ne këngëtarët, vazhdojmë të jemi të prekur, si pjesa dërmuese dhe normale e bizneseve të tjera, por që po shpresojmë që në një hapje sa më të shpejtë. E shpresojmë të vërtet, sepse muzika është ajo që na duhet absolutisht të gjithëve. Pa tjetër, është ilaçi shpirtit, që na duhet më shumë se në çdo kohë tjetër. Jam shumë e lumtur që je këtu, edhe pse në këto kushte të vështira, nuk je mësuar ti ndonjëherë të jesh pa publik, besoj. Sigurisht që po, po kur mendoj që mbas asaj kamere na shikojnë miliona, je më gjatë. Je më mirë. Jam shumë e gëzuar që ke pranuar të vish në studio, sepse ne përgjithsisht lidhjet po i bëjmë në Skype, por kur unë i thashë Randës që bëj fjalë për një fansin e saj, ajo dyshoi dhe më tha, "Mos është gjë Fationi?" Dhe unë thash, si e gjeti që është Fationi. Pastaj më tregoi që në fakt Fationi kishte rënë në kontakt me Erandën dhe deri tani keni folur nëpërmjet telefonit. Ne kemi folur në telefon, ne kemi rreth një vit e ca që flasim. Më ka gjetur numrin e telefonit vet, nuk e di mbase mas qaron se nuk më kujtohet mirë. Dhe kështu ka vazhduar, domethënë sistematikisht. Sistematikisht. Më ka marrë në telefon, më uron për festa, kam folur me të, kam folur me Tjatin. Është nuk e di, mbaj. Edhe shumë e mirë që i përgjigjesh fansave, sepse janë të shumtë ata të cilët tregojnë indiferent ndaj njerëzve që i duan edhe i adhurojnë, edhe komplimente vërtet. Faleminderit Arvana, po vërtet ai djalë e meriton. E meriton. Atëherë,
fatkeqësisht do më duhet që të përcjell në prapasken që ti ta dëgjosh historinë e Fationit, të cilën do na tregoj miku i tij më i ngushtë Fatosi. E falenderoj Merandën dhe unë do ta përcjell me një duart rrugitë se si duket të them tani dil nga studio se do vi Fatosi se nuk na lejohet. Kështu që do ta kemi vetëm pas pak Merandën në Bohovën, ndërsa do tregojmë historinë e këtij djali kaq të veçantë siç është Fationi, për cilën ju fola pak më parë me Merandën nëpërmjet rëfimi që do të bëjmë miku i ti më ingusht. Më presim në studio, Fatosin. Eja, Fatos, si e? Tëftoj të ullesh. Falenderit. Dhe falenderoj që ke ardhur dhe ke zgjedhur programin duat vetë lumtur për bërt lumtur shokun tënd. Edhe pse në këto kushte pak të vështira dhe të pasakonta. Në ka mbyllur të gjithë brënda, të gjithë e munduar që nga pak të gjejmë dhe atë forcën, sepse të mbyllur brenda 4 mureve në këto 2 muaj e pak izolim, ka qenë vështirë për gjithë besoj që të humbasësh edhe kontaktit fizikisht me njerëzit. Shumë e vërtet. Një prej tyre, duke qenë se unë shkoj shpesh në qytetin e Fierit, ka qenë dhe miku im, i cili sot e kam ftuar në studio. E ke ftuar në studio, i cili besoj e kanë ndier akoma më shumë se të gjithë ne të tjerët edhe izolimin edhe karantinën dhe besoj sot do t'i japim një moment ndryshe, një ditë ndryshe. Është e tregojmë historinë e tij. Atëherë, siç u thash, Fatosi ka ardhur në program për të bërë të lumtur shokun e tij. Është 23 vjeç dhe jeton në dropull të Gjirokastrës, ka përfunduar arsimin e mesëm dhe punon sa herë gjen punë të përkohshme. Ne ka treguar se ka shumë pasione në jetë, si futbolli, moderimi, poezia, me cilën ka fituar edhe çmime në konkurse të ndryshme në radio. Është dëgjues shumë i rregullt dhe radio u bë kanali që lidhi miqësin mes dy djemve, Fatosit që kemi në studio dhe miku të tij Fationit. Atëherë, në vitin 2019, më saktë në shkurt të vitit 2019, në Radio Tirana zhvilloi një lojë ku djemt do të ishin kundërshtar. Përshëndetjet e para dhe në atë lojë ku fitoi Fationi. Më pas Fationi e përshëndeste në emisione Fatosin. Kontakti i tyre i dytë pastaj ka qenë në 10 shkurt të 2019-s, kur Fatosi pati ditëlindjen. Ai kujton dhe orën 7:10 të mëngjesit kur e telefonon babai i Fationit. Kishte gjetur numrin nga një dëgjues tjetër i radios dhe uron ditëlindjen. Pastaj komunikoi me Fationin, i cili ishte shumë emocionuar që u bë me një mik të ri. Në jetën e Fationit, radioja ishte familje. Ishte mjeti komunikimit që e lidhte me botën, ishte vendi vetëm ku nuk ndjehej gjykuar. Ishte vendi vetëm ku kishte miq pafund. Fationi ka patur një jetë me vështirësi të panumërta. Fationi që do të kemi më pas në studio, ka lindur në fshatin Mbrostar 34 vite më parë. Në ditën e 15 të lindjes, ai shfaqi temperaturë të lartë që më pas i dha dhe hemorajgji. Mjekët nuk i dhanë shpresë prindërve se do t'ja dilte, qëndroi 3 muaj në spitalin e Tiranës dhe arriti të mbjetonte. Për prindrit ishte një mrekulli pasi 2 fëmijë, jo më shumë se një vjeç, kishin ndryruar jetë për thuajse të njëjtat shkaqe. Por sikur kjo mos mjaftonte, prindrit kuptuan se Fationi nuk i ndiqte me sy kur ata lëviznin. Mjekët ju thanë se djali i tyre ishte i verbër. Në moshën 2 vjeçare, ai bëri një operacion për syt, por pa rezultat. Zhvillimi i erdhi vonë, për herë të parë ka filluar të ecë dhe të flasë në moshën 12 vjeçare. Në atë kohë i dolën dhe dhëmbët e parë. Prindrit e tij kanë pritur gjatë për të dëgjuar zërin e tij, për të përjetuar gëzimin e hapave të parë, emocionin e daljes së dhëmbit të parë. Ata kanë qenë tmerrsisht të lënduar pasi në martesën e tyre erdhën në jetë 4 fëmijë. Dhe vetëm Fationi arriti të mbjetonte. Edhe emrin ja vendosën Fati Jon, që Zoti t'ju sillte të fat. Si fëmijë ka qenë gjithmonë i paragjykuar. Në lagje e kanë tallur dhe e kanë përbuzur shumë. Për një kohë të gjatë, Fationi në jetën e tij nuk ka mundur të ketë asnjë shok. Një pjesë e madhe e jetës së tij ka kaluar në spitale. Ka vuajtur aq shumë sa tani ka frikë ato dhe nuk do më të shkojë. Kur filloi të fliste, tezja e tij ka bler një radio. Në momentin që ka ndezur radion, radio po transmetonte një këngë që ka kënduar Eranda Libohova. Për të, ai z u bë dashuria e tij e parë. E adhuroi mënyrën se si ajo këndonte. U magjeps me zërin e saj dhe u dashurua gjithashtu me radio. Fationi është një nga dëgjuesit më besnik të radios. Sa herë telefonon në programe muzikore, kërkon t'i vënë një këngë të Eranda Libohovës. E pëlqen muzikën e saj,
që kur mori radion improvizonte instrumenta muzikor duke përdorur një kovë si bateri, një tenxhere si def. Prindrit tregojnë se s'kishte lumturi më të madhe sa të shikonin djalin e tyre aq të lumtur. Radio, siç e tham, ishte mënyra me cilën është njohur edhe me Fatosen. Pas urimit për ditëlindje kanë filluar të kishin një komunikim të vazhdueshëm. Madje kanë komunikuar edhe familjet e tyre. Komunikojnë ende. Kur kaluan 2 muaj nga biseda në telefon, Fatosi shkoi në fjer, mendja i shkoi edhe tek miku i tij më i ri, që nuk e kishte takuar asnjëherë. E telefonoi Fationin, i tha se ndodhej në fjer dhe donte ta takonte. Dhe kjo ka qenë një ndër ditët më të lumtura në jetën e Fationit. Ai ishte mësuar të kishte miq në radio, por askush deri në atë ditë nuk ishte shkuar ta takonte dhe të fliste nga afër me të. Edhe familja Fationit u gëzua shumë dhe që nga ajo kohë ata e quajtën mik shtëpie Fatosin. Dy miqt kanë folur për orë të tëra së bashku, kanë komentuar pasionet e tyre. Kanë komentuar emisionet e radios, dëgjuesit e tjerë. Fatosi ka shkruar disa herë gjatë vitit tek shtëpia e Fationit, ka shkuar edhe bashkë me motrën me cilën Fationi u miqësua shumë. Vetëm se kohët e fundit i ka ngelur qefi sepse kur motra e Fatosit u martua, nuk e ndau këtë lajm me Fationin. Fatosi ka vendosur të aftojë në program për t'i thënë se nuk duhet mërzitet për asgjë. Se ka një mik që e do vërtet shumë dhe e konsideron si vlla. Dëshiron gjithashtu t'i thotë se ai është i veçantë për të. Dhe e vlerëson. Dëshiron t'i jap forcë, t'i premtoj që do ta ketë për krah gjithë jetën. Sepse siç familja e tij e priti Fatosin si djalë, atë vend do të ketë edhe ai në familjen e Fatosit. Fatosi është sot edhe për t'i përmbushur Fationit një ëndër të madhe fëmirie. Pikërisht atë ëndër që ai e përjetoi në momentin e parë kur dëgjoi radion. Të takohet me idhullin e tij, me të cilën ju thash, ka folur vetëm në telefon. Sot Fationi do takoj për herë të parë Randa Lipohovën. Është momenti që të shohim tani dërgimin e ftesës që i kemi bërë Fationit dhe si e ka pritur ai. Ndjekim bashkë. Përshëndetje Arbana, ndodhem në fshatin mbrostar të Fierit. Ftesa jote sot i shkon Fationit, po nisem më njëherë te shtëpia e tij. Si jeni? Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Petrina, vim nga programi Dua që të bëj të lumtur. Jam duke kërkuar Fation Tafën, jeton këtu? Këtu. Mund të më shoqërosh të lutem? Po. Faleminderit. Si jeni? E jeni mirë? Si jeni mirë? Fation, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Si je? Mirë. Unë jam Petrina, vim nga programi Dua të të bëj të lumtur në Top Channel. Nuk e di nëse e ke dëgjuar ndonjëherë këtë emision. Po, kam dëgjuar se jam keq me shikimin. Shumë mirë, e ke dëgjuar si program atë. Po, ju përshëndes. Faleminderit. Dikush ka një ftesë për ty që ti jesh pjesë e programit. Ju faleminderit. Asnjë. Unë po të lexoj ftesën. Po, lexoj më së miri. Arbana Osmani nga Dua të të bëj të lumtur ka kënaqësinë t'ju ftojë në programin e kësaj të shtune. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Mirë, duket se e ka pritur mirë ftesën për të ardhur në program, të shohim nëse ka mundur Petrina. Po Arbana e ka pranuar ftesën. Shumë mirë. Ja ti ke shoqëron Xantin Fationin. Fation, mirë se vjen. Mirë se vjet Albana. Në studion e Duat të bëj të lumtur. Po të reaton Xantin tek koltuku që kemi ne këtu në studio, me shumë dëshirë do vija të të përqafoja, po nuk na lejojnë. Nuk na lejojnë sepse koronavirusi nuk na ka ikur ende, dihet. Si ke përjetuar ti këtë kohë? Mirë, mirë. Mirë, mirë. Je mërzitur në shtëpi? Po tani i mërzitur se edhe kushtet janë jo të mira. Qa do bëjmë? Qa do bëjmë? Qfar ke bërë këto kohë që ke qëndruar në shtëpi? Me qfar e marrë? Me qfar e ke bërë? Vetëm me muzikë, vetëm me muzikë. Po qenë muzika shumë, a? Shumë, është, së mos këngët e vjetra, programacionet e vjetra, unë i pëlqej shumë. Këngët e vjetra të festivaleve? Festivaleve, koncertet për pranverës. Aha. Gjithë shka që i jepesh në radio, do me thangë. Gjithë shka që i jepesh në radio. Shiko, se ne jemi paka shumë e njëta moshë, edhe unë,
sidomos kur kam jetuar në një qytet të vogël që quhet Burrell, që kam kaluar edhe një pjesë të fëmijërisë time, kam qenë shumë apasionuar pas Radio Tiranës dhe dëgjoja të gjitha këngët e festivaleve, i mësoja përmendesh në atë kohë dhe kam qenë edhe unë si ti shumë e apasionuar. Po kanë qenë vërtet këngë shumë të bukura, ha? Tekstet bukura. Nuk them ato vite. Nuk them ato vite. Këngë bukura shumë. Dhe më vjen mirë që ti vazhdon ti dëgjosh. Edhe Top Albania ka dhënë në vitet 2000 këngë të vjetra, sidomos ajo Mediterania që ikën ti juve më duket, e transmeton. Mediterania, po, një nga programet më të famshme të Top Albania. Ishte si... kënga shtek timi ka qenë kënga si ka ajo Dua Lido që ive nga këngëtare ime preferuar. Kush është këngëtare të preferuar? Këngëtare ime preferuar e festivaleve, unë të gjitha këngëtare të pëlqej, të gjitha, do të thënë janë respekte për të gjithë këngëtare të vjetër. Po më shumë të është Eranda Libohova. A, Eranda Libohova. Për mua është këngëtare veçantë. Ashtu, ë? Po, po. A, okej. Okay. Një këngëtare madhe. Të pëlqen. Të dyja motrat janë... Të dyja motrat, po Eranda e ke më dobësia. Ajo ka bërë shumë këngë, në fakt. Po cila është kënga më e preferuar nga Eranda? Në fakt, këte që këto dy këngë që u përmenda, po ka qenë ka pasë qenë i këngë tjetë mase ke dua Mira Zera në zërin tim, nuk po transmitohet me. Cila është? Mira Zera në zërin tim. Mira Zera në zërin tim. Viti 1989. 89? Wow! 89 kam qenë shumë e vogël. Po dhe unë atë i marsit jam... Theu për veten për mua, për shumë dhe unë e di për mëndësh. Theu për veten për mua, bota iluzion, omi se nga erdi, që kanë qenë këto këngë të shekullu që ka bërë televizion tjetër. Po. Më pëlqen që je i kujdesshëm dhe thua televizionit tjetër. Dëgjoj. Tani, ti programin e ke dëgjuar? Po, e kam dëgjuar. Pak a shumë e di se si funksionon. Po, po, po. Pra, ne kemi një studio shumë të madhe, që zakonisht këtë kemi të mbushur plot e për plot me publik shumë simpatik, por nga koronavirusi nuk i kemi, kështu që aktualisht në këtë studio jemi unë, ti dhe një person tjetër. Ky person ka ardhur për ty. Pse? Sepse dëshiron të bëj ty të lumtur. Ky person është rreth 10-12 metra larg teje. Po. Ktu në këtë studio, po riqet, po riur tani. Juve ju ndan nga njëri tjetri një ekran i madh, gjigant, ku normalisht do të mund ta shikonit njëri tjetrin, por pastaj do vendosje ti nëse do ta takoje apo jo, pas si do zhvillohej biseda. Në këto kushte ti do ta dëgjosh se kush ka ardhur, pra ai do të flasë. Dhe do më thuash, pas fjalisë së parë, pas përshëndetjes së parë, nëse mund të vazhdoj të flas apo jo, nëse doja njohësh nga zëri apo jo. Se banga un kam shumë njerëz në fakt, po kam motrën Greqi, kam çupa të xhaxhallave, hallës këtu, kam shumë njerëz, po nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Je kurioz? Zoti është kurioz atë personi që më ka bën mua, po. Ëh? Vetëm ta dëgjoj se nuk e shikoj, e kupton? Po, po, patjetër që ta dëgjosh. Kështu që un do t'i jap mundsin të flas pak, edhe të më thuash se kush është. Forca. Përshëndetje Fatjon. Kush është? Si ze, i njohur, ky do t'jetë një sung i gjagjajt, themon. Jo, nuk është sung i gjagjajt, të flasë pak më shumë. Në fakt, kemi, unë kam shok dhe shoqe, kam shumë, po varet se kush do jetë, kupton? Po një qikë më shumë, ma. Ne jemi shok pri gati një vit jetë sa, një mi dhe nga për. I lidhemi me këto radio të dhe jemi shok, jemi bërë një familje, ka ardhë të shpia ime të dy motre vla, jemi në mënyrë të shëllqyë me një tjetërin. Okej, okay. Pra mund të flasë, kjo është Fatosi. Fatosi nga Gjirokastra, përshëndetje Fatos. Fatjon të përshëndetje si fillim dhe... Mirë, po ti këtu more, i poshtë. Ti më thoje gjithmonë mos jeti, mos jeti, por unë gjithmonë të thoja jo, sepse nuk duhet që ta zbuloja surprizën. Si fillim, unë të falenderoj përzemërsisht që je në studion e emisionit duhet të bëjtë lumëtur. Jo, të falenderoj unë tyje që më bëre të lumëtur, sepse unë kam shumë njerës, po ti u të rove me i shkati. Ti të rove, valajt, nuk e prisja, sinqerisht, nuk e prisja. Kam një kërkes, në fakt e kam një kërkes për ty, por që nuk e di nëse do arish të plëtsosh, nëse që nga shkurti, më sakti, vitit kaluar, 2019, kur ne kemë folë për herë të parë bashkë, sepse në radio ne jemë vërbal disa herë një prej tyre dhe ka qenë lojë kundështu se situash. Dhe një nga kërkesat e mija është kjo. Ne dhe dy kemi qenë shokë. Prej gati një viti, unë kam qenë shpinë time, në shpinë të në qofte dhe me motrën, qofte dhe vetëm, por kemi qenë shok. Kërkesa ime është shumë e thjeshtë. Dhe që nga sot e tutje,
nuk do të konsideroj më shok, por vëlla. Vëlla, vëlla, dhe kalu e lajt. Me këtë që kemë tje? Ti e di shumë mirë që unë s'kam vëlla, kam thjesht vetëm një motër, kështu që kërkesa ime është të të kemë vëlla. Falendej shumë, shumë falendej, zotit në mëftë ty, familjen tënde, motërën gjithë shke, se Arbana nga unë me këte njëmë në përmjet të radiove nga se ta ka thenë. Po, ma ka të reguar. Janë disa radio që nga marim, pa përmendu emra se është publicitet. Po jo, më po përmendim Radio Tirana, është gjithsesi radio jonë e çmuar kombëtare, kështu që nuk ka asnjë problem. Jo, unë flasem me radio të tjera, po të them dhe diçka që ne jemi, do të them, rivesi të shtëpisë ngjë me këtë zotin Fatosa dhe kështu që ky u tregua, se unë kam shumë shok, do të them, po ky u tregua më Më i shkathe për mua, është... A shikon se qëfar loj deklarate dashurie, po të shprejtë, të jemi blazer, thotë, sepse të ndjenë më shumë si vëllatë, se si shok. Vëllatë e kaluar vëllatë, unë kam thënë që ku erdi me të motrë nga i. Ka qenë dhe të partë shoko që ka ardhë në familjen time, që ka shkeluar. Edhe ky ka ardhë, sepse unë normale që aty në shatë nuk përfengon një jaj se... E ke parasysh këne që jemi me probleme e shikimi, si ku nga devijojmë pak. Këndiri parajykuar në shatin tënde? Ka parajykime plot. Më vjen keq. Jo, e shu kjo, jo, po pëse do shëqërime këte, e Fatosi e di shumë i se kanë të reguar. Po, nuk e di. Arbana, një diçka që dhe të toja është se në përgjithsi, ne kemi një mentalitet të ullët, si tu është, i parajykojmë. Por të gjithë, edhe pse me një problem fizik, të gjithë janë njësoj. Absolutisht. Dhe kjo është diçka, qoftë në një problem me shikimin, me duart, me të ecurin, jemi të gjithë njësoj. Është diçka e bukur të njerëzve të tillë, por edhe personave kaq, si të thuash, miqësor, sepse kushdo që e njeh Fationin, sepse në përmjet radios, në përmjet zërit të ti, gjithmonë ka të timrin, e si gjerisht e kam pëlqyer që në zërë, që kur e kam dëgjuar për herë të parë në radio. Dërsa Fationi vërtet është më i madh se mua në mosh, por unë kam arritur që ta ndjek rregullisht çfarë lloj emisioni në radio dhe kur e dëgjoja, kisha kënaqësinë të gjeja numrin e Fationit. Në fakt e kam marrë vesh vonë, si thua, dikush më përmendi që është me probleme fizike, thash nuk ka problem, sepse një ditë mund ta kemi dhe ne në familjen tonë një person të tillë. S'do të jemi parajykuar. Absolutisht nuk duhet parajykuar përveç asaj. Unë e kam thënë disa herë me raste të tjera në program. Po përfshi këtu edhe Fationin. Fationit ndoshta i mungon shikimi, po ka njerëz cilëve i mungojnë tipare të caktuara, si dikujt shikimi, dikujt të ecurit, dikujt dëgjimi, të cilët shikojnë shumë më tepër se ca të tjerë, të cilët dëgjojnë shumë më tepër se ca të tjerë, të cilët janë shumë më të fortë se ca të tjerë. Dhe këta janë njerëzit që frymëzojnë me këtë forcën e madhe shpirtërore që megjithse Perëndia u ka ndaluar të kenë disa shisa, kanë një forcë të jashtëzakonshme që frymëzojnë shumë të tjerë. Është të falenderoj përzemërsisht, sepse u jep mundësinë dhe një falenderim për gjithë stafin e Top Channel. Faleminderit. Një histori ishte dhe është keq për të ardhur sepse një nga drejtuesit kryesor ne nuk e kemi këtu. Unë jam fans edhe prej vitesh i televizionit tuaj. Top Albania dhe Top Channel. Edhe imi, faleminderit. Fans edhe joti, duke qenë ju përmendur në fillim që unë jam dhe një nga hobet, një nga pasionet e mia është moderimi. Moderimi, okay. Po duket i zërin e mirë, ke pse e ke lënë moderimin pas dore? Janë kushtet e tilla. Gjithsesi nuk është asnjëherë vonë për të filluar. Ty çfarë të pëlqen të bëhesh? Fation. Jo, unë faktikisht sikur që i vogël kam pas qef muzikën. Muzikën. Muzikën, vetëm muzikën. Te këngët e randës si kam qef, por pjesa më madhe këngët e randës, më çmendem këtë e randës. Me siguri do jetë duke na ndjekur Eranda dhe përshëndesim. Për mua është Vaçë Zela 2 e kam quajtur. Shumë mirë e ke quajtur, e meriton. Atëherë, do ta takojmë Fatosin, por nëpërmjet kushteve të veçanta. Do të tregoj se çfarë do ndodh në këtë studio. Ky ekran i madh që ju ndan ju të dyve, që e keni në mes, tani do të largohet. Dhe këtë ekran në kushtet e një pandemie globale, ne do të zëvëndsojmë me një gjam, te ki cili një nga postierët tanë do të të ndimoj ty të afroesh për të qënë akoma më pranë Fatosit dhe për të dëgjuar akoma më afër. Shpresoj që të ndjesh, në e di që ti e ndjen prezencën e njerëzve të tu të dashur, tani ka dalë gjamin,
do të vi Ksanti që të të ndimoj që të tërgoj akoma ma afër patosi që do të afrohet të gjami. Besoj që kam bërë një shpjegim që ti ta kuptosh paka shumë se çfarë po ndodh në studio. Okej, ja tek vjen Ksanti që të të ndimoj. Mos ki frikë dhe mos ki merak sepse është Ksanti, përveç se e kemi dezinfektuar të gjithë njerë, me tampone me të gjitha, e kemi me maskë, me dorezën. Ai po këta ja. Faleminderit zoti. Faleminderit. Aty Albana ndihmoft zoti, uroj kusavin. Qofshit mirë, zoti ju ndihmoft. Faleminderit. Do ulesh edhe një herë tek pufi se nuk kemi mbaruar. Ndërsa fatosin do më duhet ta përshëndes për momentin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do takohemi pas pak. Do të vetëm një gjë do i thosha të gjithë shikuesve. Unë madje madje nëse do më lejoje, kam kisha bërë një poezi kushtuar emisionit. Po shumë mirë, mos e ta bëj poezi njëri çdo ditë. Hajta të dëgjojmë poezinë një herë. Emision plot lumturi. Gjithë njerëzit i gëzon në çdo cep, në çdo shtëpi. Zëri i ti fort kumbon. Lumturi kudo për të sjell. Ati dhuron dhe lumturi. Gjithë njerëzit anë mban. Joftoj, të gjithë të ndiqni. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit, takohemi pas pak. Fation, kjo ishte vetëm njëra nga surprizat që kishim përgatitur për ty. Të kemi bërë sa të pak të lumtur, po apo jo? Po, pa tjetër. Ej, Fation, të të pyes, se ti i percepton njerëzit në përmjet zërit, dhe prandaj, unë e kuptoj që prandaj ti e dhe fans ka që i madhi radios dhe të pëlqen ka shumë radio. Unë si njëri që kam punuar në radio për para 20 vitesh e pastaj shumë vite me radhë, e kam kuptuar që është një magjie veçantë radio, ti arrin të imaginosh se si mund të jetë personi që dëgjon. Po, nga male. Dhe dua të të pyje se si më imaginon mua. Unë, me që kam këte shikimi në këshu, dhe me thënë, si ku jemi nga radio. Okej, po, e kam fjallën, si më imaginon, jam e gjatë, e shkurtër, bjonde, brune, shëndoshe, dobet. Po, ndoshta bjonde, themun. Bjonde, pati, okej. E gjatë. Një 90. Bejlin 60. Po bëj shaka, jo, nuk jam parë në këto parametra. Mirë do ishte tisha, po nuk jam. Por kundrazi, parametrat po vim vetëm po zjerohen. Tani kam edhe një surpriz tjetër për ty, si që të thash. Një tjetër surpriz që ti do të zbulosh se kush është për mes zërit të këti personi. Tashi, fatosin e zbulove, po jo me të parën, me të dytën. Këtë duhet të zbulosh me të parën se kush është. Okej? Pa tjetër? Okej, po e thras që të vi në studio. E kishe menduar, Fation? O, kush që nga? Kush? Këngëtarja ime preferua. Edhe më shpejt e shoku në ngusht të gjeti. E thash Arbana që ne do bëjmë një test. Test ishte me zërin, kur flasim, se po që e për repertor muzike, Fationi është njohës i gjithë repertorit, ndoshta dhe mua mund më shpëtoj ndo një këmë, po Fationi njehë të gjitha. E kishe menduar takimin tonë në një studio televizive, Fation? Jo, asë njëherë. Edhe për mua, gëzojmë që të shërë shumë mirë. Falenderit. Edhe unë jam emocionuar se edhe për mua është surprizë. Ne, Arbana, kemi rreth një vit e ca që komunikojmë bashkë në telefonë, por kjo është takimi i parë, balë për balë, dhe unë vërtet jam shumë emocionuar. Për anda për mua është një, do me thënë, të gjitha këngët që i ka unë i fëllqej, po fatkesish nuk e kam këngët të gjitha. Të gjitha, të përtërsi. Po, unë do t'i bëj dhurat një USB, ku t'i kesh të gjitha këngët e mija, muzikë të letë, muzikë populore, kovera, këngë të vërtetat mija, qarë kam kënduar të gjitha, do t'i kesh në të dëgjosh. Edhe unë e duat të duratën. Pa tjetër. Ka kënduar dhe një këngë, më falë. Ka kënduar dhe një këngë, vjetë këpo se ma mendë, është kënga që ka kënduar me Irmën, më isha mi e kuqe, më isha mi e verdë, me thënë. E kemi kënduar në një fest në Shesh, në fakt, edhe kemi bërë një version të dyja me Irmën, po, është e vërtet. Erë dhe në fjerë vjetë e randa, po, fakt e si unë nuk isha me këvija, më lutë nga ty në fshatë, do nëngë edhe djali motës më lutë, që kam nga që i, më lutë dhe i, po, fakt e si kisha halë se aty në Shesh të talin njerëzit, në fakt, e artur se mi. Talin njerëzit. Unë të kam premtuar që do të vi në shtëpi,
Po. Dhe do të vi dhe me të mbaruar kjo ky izolimi, un premtoj që do të vi tek ty, po. Të urdhosh, do jemi motra vlla. Patjetër, ne aty jemi. Ta siguroj. E shikon çfarë premtimi, çfarë surprize. Faktikisht unë nuk e prisja, sidomos nga ky personi që më bëi të lumtur, se unë këngët tua madje këngët tua unë i pëlqej shumë dhe ka njerëz që thonë, "Ha, po bën provokim, ha." Hemë të shëdo se janë zhitë këngë të ria. Jo, unë vetëm këse këngëtare. Kila është kënga më e pëlqyrë e jotja nga Eranda? Dë gjotë anë. Unë për nostalgji jam rritu me të dyja motra, do me thënë vitin 1986, se unë nuk maj mend, po të mitë thonë që ke filluar shumë i vogën me muzikën. Po që kam dëgjuar për nostalgji, kam dëgjuar dy motrat, ku shkoj valla ideal, jo se harroj, rritë këngë tjetër. Të kërkoj, kanë qënë tre këngë të Agim Krajkës në ato vite, 86-87, 88. Ato janë perla, janë absolutisht. Të janë të tjë randa ke qenë 20 vjetës kërë ke këndua këngë Mira Zeran Zeran Zeran, po fatke si nuk e ke fituar, ajo është këngë ime në nostalgjike dhe e preferuar. Nuk e kam fituar dhe su futas në finale. Shpa ndisit të kryon, kur ke njëri që di kaj shumë për karirën të ndë. Të gjitha këngë të mija, thashpan, dhe po të më që ajo të këndon të sot këtu për ty. Tashti, mua të gjitha më pëlqenjë, se s'ka këngë që mos më pëlqenjë me Randës, më nga mund të janë të gjitha. Po, vetëm, omi se nga erde, që është të këngë të Sheklit, nga të kohë. Po, janë shumë këngë, po, omi se nga erde nga pëlqenjë shumë këngë. Okej, do e këndojë me omi se nga erde? Unë mendoj që e kam në regjia mund të më ndimoj në USB. Po, tjetër. Falemderit! Falemderit e Randës! Fatjon të pusa, ja këshu! Në distan! U këna që Fatjon? Shumë falemderit! Të kemi bërë sa do pak të lumëtur! Falemderit shumë, falemderit! Unë njohë me këngëtarën ti me rëvuan! Me vatë e zela dyshin! Si me njohë akoma mirë!
Akoma më. Në fillim i tha. Faleminderit shumë Eranda që ke qenë me ne sot për këtë surprizë kaq të bukur dhe shumë suksese në të ardhmen. Presim këngë të tjera të bukura, të kemi sa më shumë prezente ku do në gëzimet. Faleminderit shumë Eranda që erdhe. Patshmir motra vllëse çka kanë familjen tënde. Vazhdo me uratat Fationin ndërkohë. Faleminderit shumë Fation dhe unë të uroj gjithë të mirat dhe shpresoj që shumë shpejt ne do të takohemi. Inshallah. Okej. Faleminderit. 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 Qofsh mirë. Faleminderit. Jemi sërish së bashku në Duat të bëj të lumtur për të cilët e kjo një tjetër histori. Është një histori në fakt e komplikuar, ngatruar, me shumë martesa, me divorce dhe me shumë fëmijë. Do të mirëpresim Shqipen. Mirë se vjen Shqipe. Mirë se vjen. Faleminderit që jemi ne. Me qef do të kisha përqafuar, por ende nuk mundemi. Po, mund të ulesh? Si, mund të ulesh. Mirë, faleminderit ju. Mirë, shumë mirë. Falenderoj që na ke kontaktuar, ti e sot tu për të bërë të lumtur nënën tënde, më saktë për t'i kërkuar asaj falje. Po. Okej, do ta tregojmë së bashku historinë tënde sepse realisht kur historia jote ka ardhur në program, na është dashur kohë që ta perceptojmë dhe ta kuptojmë më së miri për të gjitha dinamikat që ka. Atëherë, shqipja që kemi në studio ka ardhur për nënën e saj Suzanën. Suzana është 58 vjeç e sot. Martesa e parë e Suzanës ka përfunduar dhe pas divorcit, nga kjo martesë ajo ka mbajtur djalin. Pasi martesa e saj përfundoi, ajo u martua me dikë tjetër, që është baba yt. Dhe që është Izeti. Kur u martua me Izetin, mori me vete djalin nga martesa e parë. Izeti ishte 20 vite më i madh se Suzana. Edhe Izeti ishte më parë i martuar, kishte qenë i martuar. Bashortja ishte ndarë nga jeta dhe nga kjo martesë Izeti kishte 5 fëmijë, një vajzë dhe 4 djemtë. Bashkë me këtë vajzë dhe me 4 djemtë shkon të jetojë edhe Suzana me djalin e saj nga martesa e parë. Kur shkoi në shtëpinë e re, Suzana nuk u prit mirë nga fëmijët e Izetit. Ata ishin të rritur sa për të kuptuar që një grua tjetër po bëhej pjesë e familjes së tyre. Nuk e deshën kur njerëkën dhe Suzana kuptoi që do ta kishte të pamundur të ruante ekuilibrat e martesës së re, duke mbajtur edhe djalin nga martesa e parë. Kështu që vendosi të ndërmarrë një hap. Të dërgonte në shtëpinë e prindërve të saj djalin nga martesa e parë, sepse kështu mendonte që do të mund të ishte më e qetë në familjen e re. Kur ish bashkëshorti Suzanës e mësoi këtë fakt që Suzana nuk jetonte me djalin, shkoi dhe e mori djalin nga prindrit, apo jo? Po. Martesa e re e Suzanës nuk po shkonte siç ajo do të kishte menduar. E para, fëmijët e të shoqit nuk e donin, nuk e respektonin, dhe për më tepër, ajo ishte detyruar që të ndahej nga i biri. Arrinte të takonte të birin jo më shumë se një herë në vit, duke krijuar një distancë shumë të madhe mes saj dhe fëmijës që po rritej pa praninë e të ëmës. Kjo situatë me djalin ja ka përkeqësuar gjendjen shpirtërore. Megjithatë, përpiqej mos të jepte veten. Shifja që kemi në studio na ka treguar se fëmijët e Izetit nuk janë sjell mirë me Suzanën. Ndonëse Suzana përpiqej t'i afronte, t'i gatuante, të kujdesej për ta, t'i ushqente. Në këtë raport, babai i shipes, pra bashorti i dytë i Suzanës, ka mbajtur gjithmonë anën e fëmijëve. Dy vite pas martesës, Suzanës dhe Izetit ju lind një vajzë, që është shifja që kemi në studio. Suzana mendoi se ardha në jetë një fëmije do të ndryshonte gjithë situatën në shtëpi, sepse fëmijët nga martesa e parë e Izetit do lumturoheshin, që do të bëheshin në fund me një motër ose një vëlla nga lidhja e re e babait me Suzanën, por jo. Nuk ndikoi për mirë në përmirësimin e raportit me saj dhe të shoqit as lindja e vajzës. Vëllezrit e motrat nga babai
as nuk e shihnin Shqipen, as nuk e kanë afruar as njëherë. Ndërsa Shqipja rritej, ata martohen, lëvizin se cilin destinacionet të tjera dhe në shtëpi mbetet vetëm Shqipja dhe dy prindrit e saj. Por, po në këtë ko, motra e Shqipes nga babai lind një vajzë. Dallimi mes dashurisë dhe përkushtimin që tregonin ndaj saj ishte shumë i madh krahasuar me atë ndaj Shqipes. Nëse vajzën e motrës së madhe e mbanin afër, Shqipen e shtynin, e largonin sepse të konsideronin vajzën e Suzanës dhe jo motrën e tyre. Shqipja nga treguar se në fillim nuk i kuptonte shumë mirë situatat, mendonte që ëma duhet kishte bërë ndonjë gabim që silleshin keq me të, se i kishte ajo fajin, se ishte Suzana fajtore. Në debatet që bëheshin në shtëpi, Shqipja heshte, ose më e pakta nuk e ka mbrojtur të ëmën. Sa më shumë rritej, kuptonte që nëna e saj në fakt nuk kishte bërë asgjë për cilën mund të quhej fajtore. Kuptoi që nëna e saj vuante jo vetëm që nuk e donin fëmijët e burrit, por edhe se djalin e kishte larg. Dhe vajzën nuk po e rriste si do të donte. Në moshën 17 vjeçare, Shqipja martohet dhe shkon të jetojë në shtëpinë e bashortit. Sot Shqipja është nën e dy fëmijëve, ka një djalë dhe një vajzë, 8 dhe 5 vjeçë dhe është shumë e lumtur në familjen e saj. Tani që është bërë nën, e kupton shumë mirë nënën e saj, Suzanën, dhe arrin të kuptojë shumë mirë vuajtjet e saj. E ëma është shumë e lidhur me djalin e Shqipes. I duket madje se po bën për djalin e vajzës atë që nuk bëri dot dikur për djalin e saj. Shqipja e do shumë të ëmën, nuk mundet të shkojë shpesh tek ajo për shkak të kushteve ekonomike. Shumicën e kohës flasin në telefon dhe tani Shqipja është penduar për fjalët që i ka thënë shpesh të ëmës. Është penduar që nuk e ka kuptuar, nuk është sjell mirë me të kur ishte më e re. Është penduar që nuk ka arritur ta kuptojë se çfarë përjetonte ëma. Sa keq është ndier kur ishte e vetme në një shtëpi që nuk e ka dashur kurrë. Ka ardhur të kërkojë falje. Për të gjitha herët që në debatet në shtëpi nuk ka mundur të mbajmë në anën e saj, nuk ka arritur ta mbroj, të kundërshtoj teatrin ose vëllezrit. Sa keq kanë qenë situatat në familjen tuaj? Keq, kanë qenë keq, por duke qenë se dhe vëllezrit dhe motra ishin, nuk e kishin nënën e tyre, u bënte nga e keqa që ishtë situatë, të përpishim të akthenin e mënyrë që mos t'i fejsonim ato. Ose mund t'ishëm lefi tyre, ndoshtë se mund e kisha nënën dhe ato... Nuk e kishin nënën. Po nuk ishte faj i nënës tënde që ato se kishin nënën, a? Po, jo. Nëna i... Ajo kishë dek nëna tyre. Si është sillë nëna jote me ta? Çdo gjë, besoj se ka bërë çdo gjë që kishte mundësi për të mirë. Kushtet atje janë shumë të keqe. Çdo gjë është punë, çdo gjë që do bëhet me krah. Dhe me sa kish mundësi u ka përpjekur. Pozicioni jot ka qenë pak i vështirë, besoj i yti dhe ndoshta edhe i babait tën, sepse ka qenë mes dy zjarresh, ë? Po. Do të thënë nga njëra anë ka qenë familja me motrat dhe me vëllezrit, nga ana tjetër Suzana. Po. Ti cilën anë ke mbajtur? Në fakt, gjithmonë Arbana ka mbajtur krahin e babit. Ndoshta dhe kur u krijoshin ato konfliktet, ishte mënyra më e mirë për të stabilizuar çdo gjë. Okej, do mërziste mami, e dije që e kishte, do e kishte vështirë mami, por duke qenë se do mbashë krahin e babit, besoj se do qetësoje babin. Po, do qetësoje babin. Edhe babi me mamin kishin vetë konflikte me njëri tjetrën? Nuk është se kam pasur në konflikt, po konflikti gjithmonë lindën nga fëmijët. Nga fëmijët? Po. Si janë raportet e tyre sot të Suzanës me fëmijët e Izetit? Po thuj se ato nuk shkën fare, shumë... Nuk flasë? Shumë rallë, me babin e vetë flasën, po me mamin jo. Sa vite kanë jetuar bashkë? Mos ka bëj... Se i madhi ka, e para ka qenë vajzë, që është martuar motra ime. Ajo është martuar një vit kanë jetë me mamin. Ndërsa të tjerët pastaj duke u rritur, duke u martuar një pas një. Maksimumi 7-8 vjet, 10 vjet. Aha, kanë qenë të rritur relativisht. Po. Nuk e kanë dashur ato,
këtë martesë të babait të tyre? Po përderisa u sillshën në atë mënyrë, mendoj se jo. Se kanë dashur. Ja kuptoj. A ka takuar Suzana djalin nga martesa e parë? Në kohë e takonte shumë rrallë, vetëm kur vinte tek gjyshërit. Aha. Tek ne nuk vinte fare. Ndërsa tani ka pothuajse 15 vjet që se ka takuar. Se ka takuar. Ku jeton ai? Ai jeton në Itali. Ai jeton në Itali. Po. Besoj e shikon programin. Nuk kam të flas. Edhe unë në telefon kam pothuajse 5 vjet që nuk kam fol me të. Nuk e komunikuar me jo. Me vëllain tënd, se është jo. Vëllai. Besoj e ka breng Suzana. Shumë. Më shumë edhe fjalë po t'ja përmendësh dhe emrin po t'ja përmendë fillet çaj. E di. Dhe ne në fakt jemi munduar shumë që të mund të ta kishim një takim, po janë dhe kushtet e vështira tani. Janë dhe kushtet shumë vështira. Të shojmë në të ardhme. Fillimisht i marrim gjërat me radhë, t'i kërkojmë falje mamit dhe shojmë momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, ndodhem në fshatin Mengaj në Kavaj dhe kam ardhur për t'i dorëzuar ftesën zonjës Suzana, po nëse më njëherë që ta kërkoj. Suzana, si e? Mirë, unë jam Kristina, edhe vim nga emisioni Dua të bëj të lumtur i Arbana Osmanit. Faleminderit. Kam ardhur për të sjellë një ftesë për çmpjesë që dua të bëj të lumtur këtë të shtunë. Arbana Osmani nga Dua të bëj të lumtur ka kënaqësinë t'ju ftojë në programin e kësaj të shtune. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publik. Faleminderit. Okej. Okay. O Kristina, sa kohë ka që ja kemi dorëzuar ftesën? 2 muaj që po kemi ndërprer programin, po. Ka 2 muaj që pret për të ardhur në studio, domethënë. Po. Ka ardhur? Ka ardhur, ka ardhur. Okay. E kemi këtu. Zonja Suzana, mirë se na vjen. Mirë se vjen. Një sena erdhe. Eja, e di që vjen në një situatë pa zakont, unë s'të takoj dot, po do të të ftoj të ulesh me një herë aty. Publik nuk kemi, sepse kështu i kemi kushtet, na e kanë ndaluar, kështu që jemi vetëm bashkë. Si e? Mirë. Ullu, ullu. E ke ndjekur programin? Ja, nuk kam televizor, as i gjonsë, më në jam qadrët. A, ta të regoj unë atëherë se qa do bëhet këtu. Atëherë. Ky emision quhet Dua të të bëj të lumtur. Faleminderit. Dikush ka ardhur këtu të të bëj ty të lumtur. Ky person është mbas këtij ekranit këtu. Por, pasi ta shohësh se kush është, të më thuash ti, a mund të flas apo jo? Sepse ka diçka për të të thënë. Ta shohim fillimisht se kush është? Këtë jam, nuk. Po hajtë ta shohim edhe më thuaj e njef se njef kush është, kush s'është. Nuk di unë kush është. Hajtë ta shohim. Vajza ime. Vajza jote. Mund të flasi? Flasi. Sepse ka ardhur për të thënë ty diçka. Do ta dëgjojmë? Flasi. Flasi. Forca. Ma. Shpirt. Bëllë ke qajt. Ke njëtë që vetëm qarë. Lutë më falë. Ndo është ashtu ka qenë situata, po asë njëherë s'kam dalë në ka. Më falë. Të dua shumë. Unë të du, kam të asë. Një që e më shtrejt që kam në botë. Shpjerë të jemë.
Për çaj kërkon falje? Arbana kam... Ka shumë gjëra, ndoshta... Dhe ndoshta nuk kam... Jo ndoshta, po nuk kam dashur që... Që çdo gjë të shkonte ashtu, por... Nga zori, ndoshta kam bërdhon. Gjithmonë asë njërë si kam dalin kra. Kur ajo kishe nevoj më shumë për mu, që ti dilja në kratë, nuk kisha asë një në kratë, vetëm unë dhe unë, kur se kam qenë. Suzana, ti ke pas një jetë vështira. Ne kemi të reguar historinë të ndë. Kemi të reguar që je, ke qenë dikur e martuar, je ndarë, djali nga martesa e parë, fillimisht erdhi të jetonte me ty dhe me burrin nga martesa e dytë. Pastaj e çove te prindrit, pastaj e mori ish-burri. Po. Ti ke 15 vjet që nuk e takon, ha? Po. Me djalin kam 17 vjet. 17 vjet. 17 vjet që s'e kam parë me sy. Që s'e ke parë me sy. Po. E di ku jeton? Në Itali, po, se që veni nuk e di. Disa thonë barje, disa thonë si qeli, nuk e di. Si ka qenë jeta në martesën të ndetë të dytë? Herë në parë, po herë në dytë. Keq herë në parë, mu keq herë në dytë, vujtje. Mua më ka të reguar, Shqipja, që ty nuk të kanë prenuar fëmijët e burrit, është e vërtet? Po, nuk asë nuk ndu, nësë nuk kanë me mëndashja. Asë nuk ndu, nësë nuk kanë me mëndashja. Pse nuk të kanë dashur? Më duhen, edhe të bajzën të eme nuk e kanë dashur, edhe nuk e duhen. Motrën e tyre? Kanë motër për babë. Po motër e kanë? Po motër, asë nuk e kanë pas dashur. Ia u bajzë i më ka dhe dhe vjetë fjesë martesë, më gjithë fjesë. Dhe po fjove, ma u martove. Aja, nuk i kanë shkuj herë këtë dera. Vëdëm gjithmonë kur vinë lapët më kuja i hullin vajzës e steme. E në imë shojtë, vëndë dhe ta përkra i këte, sa ka përkra se herë, ka përkra vëtëm shmi të vetë. Mu për temë digjet shpirti, për te edhe për djallin. Kë ka dy fmi, një vajzë dhe një djallë. Djali ka mush ditë lindi, ka mush 5 vjetës me 8 maj. O, zoti, më ka thonë në telefonët, oj, nonë, kam ditë lindi, në dëvesh, nonë, s'kishe se si t'i shkante. O, Reli ka ditë lindi, në të, nuk i kam shku. Atë ka ardhur ke gjatë gjithë tyre viteve, kur Shqipja nuk ka dalë në krah, kur ke patur debate në familje? Muve nuk ka keqë fare, ndoja që kjo t'ishte sa më lumë tërë, sa më mirë, se dhije që kjo muve nuk në kishe për krasë se e mytëshin ato, se ato ishin 4 quna, e ne im shojqë 5, se dëmanda se zbënë ke ato. Kishe dhe gocën, që ishe kërë të gjithë belasë, vajsa, nuk pranante, nuk donë të mi fjallë, që të ndonë të mu, edhe kjo për të ofronë të, që të më respektonë të mu, që të ndonë të mu, pra për të abonëshin që kjo mos ndonë të mu. Po me gjitha ta e të ka dashur se dashurin e nënës nuk të largonë do të njëri. Ja, ka pëzdash, jashtë masë, po ajo nuk u qiste prej atënve. Vëllëm prej atënve nuk u qiste. Donë të mi majtë për krahë atënëve se ato mërëshin, ma tërtorëshin, ma rrishin. Qësë një bojnë në lëlloj tërtorësh, unë i kom prapë së mëllim së fëmija. Qërë bënd të bashkërë të jotë në këto rethana? Po, që dë bënd të ishë keqa ne, keq këni. Keqa ne, keq këni, ej. Jo, e kam vështirë të kuptoj se si një babale jonë që t'ja rrahin edhe t'ja torturojnë vajzën. Qofshin këta edhe fëmijët. Po... Arbana, më falë. Nuk mund t'i vedhej shumë për babit për syrë se edhe në qofë se do mbronë të muve, ato prap dhe thonin
do na të nesna do më. Pa nën gjelë... E pastaj se do i thonë. Do shta a i du ndjen të keqë? E kuptoj. Me gjitha të mendoj që fajtori më i madhë në gjithë këtë është a i. Po. Në gjithë të situata. Po, edhe unë e di. Në më vjen shumë keqë për mamën tënë, në më vjen shumë keqë për ty. Juve të dyja bashkë, si keni marrëdhënie tani? Mirë. Ajo më do me shpirt, edhe unë do me shpirt. Kjo ka rëndësi. Këte edhe djalin, për djalin hem dihet shpirti. Të digjet shpirti. Shiko, kur e morëm historinë tuaj, gjëja parë që unë thashtë, oh, po si kur t'ja gjejmë djalin kësa i zonjës, edhe t'ja sjellim djalin në studio, po situata është shumë e vështirë. Ma po t'a shepi herë me sy në telefon, edhe dëbdes. Ta shepi herë me sy në telefon. Unë t'ja fjallën nga kjo studio që ne do bëjmë gjithdo përpjekje që t'a gjejmë djalin tëndë, edhe ti t'a shofë është një herë me sy. Nuk e dija a do pranoja i, se kanë kaluar shumë vite, mund t'ketë shumë mëri, mund t'ketë gjëra shumë t'akumuluar. Ja, edhe kam folë në telefon, po nuk kam telefon me shumë, kam telefon... Vetëm e zë. Vetëm kështu të shplasë. Të shpresojmë që do kaloj kjo situatë, do kaloj pandemia dhe do të mund të rishikohemi me njerëzit që duam edhe një herë, pas kaq vitesh sidomos. E di që e ke pengë djalin, a është mirë të paktën? Ashtë ta, nuk ka letrë, se të ketë letrë, së kam dhe. Ska letrë. Nuk ka letrë, pa fiju, o 33 vjeqë. 33 vjeqë. Kur sot një im pushem, nuk e di mu jetë. Jetë ati iku një me. Kishtë, eta kishtë të minë pak në 8-9 vjeqë, 10 vjeqë. Ka ardhur keqë kur nuk e patër mundësi që ta mbashë? Unë nuk di, mund më morën për indit e mi, a i thok të ke gjysh i thëj rriti fmi të vetët, rriti fmi në temë, unë nuk përnoj me thonë drejtën, edhe me tim shojgjë me nejtë, jeta ime ishe fmija, ishe djallë. O Zotë, këte them që mësë vëllët njeri Zotë i pa fmi. E bada, në fakt, kur ka ikur djali që ka qenë vllaj, që ka shku kë gjyshërit, ka jo ka qenë një situatë që mami më psa ka pas ngellë shtë zanë me muve. Edhe ka qenë një situatë që pak sa e ndërlikuar se iku njëri, mua do ngellë shaon, të dy do të isha pa mundër të mbash dhe fëmijë, dhe që kështu detyruar që të regon të djali. Pse? Për si, jo të alarmë, në thërës dhe të alargonë të të qonë dhe të prindrit të vete. Po pëse? Ishë në i kohë që edhe unë ishë shtë të zanë me mu. Në qofë se do t'ikte, do danë të nga i matë, të shkonë të me djalin, i binde që do më humë të mua. Edhe... Ka qenë për para një situatet vështirë. Është shumë e trishtë veç të vesh një grua për para këture vendimeve, që të zjetë fëmijët, e? Është e thmeshme, dhe më vjen shumë keqë. Suzana, të ka shkruar dhe një letër, Shqipja, e cila është vërtet ndjetë, vërtet keqë, unë e di. Nuk të dola kur në krah dhe pse ti kishe të drejtë gjithmonë. Nuk të mbështeta kur, po jo se nuk doja, po se kisha frikë. Nuk dita që duhet bërë, përfundova duke parë çfarë bëje, me gjitha të ti më ke kuptuar gjithmonë. Ti rije si e huaj, jetoje pa unë djerë parën në sy, dhe kur çdo gjë që të sohej, ma afroja afër vetes dhe më puthje. Nuk më mbaje më ri dhe pavarësisht se çfarë të jepnin, ti ktheje vetëm dashuri. Mes 100 punëve që asë nuk ti dinin, gjeje kohë për mua. Mbaj mend që kur smuresha më rrihet e koka. Ti më kuptoje, më mbaje afër kur të gjithë më kanë refuzuar. Më ke mbajt afër kur motrat dhe vlezrit nuk më shihnin si motër. Më largonin dhe më linin veç. Unë nuk arrita ta kuptoja në kohë që ti më doje sa për dy, më doje sa për vete dhe babin, dhe më doje dhe në vend të djalit që të kishin detyruar të largoje. Më doje si që duaj fëmija i vetëm, dhe me malin për fëmijen që arrita i pa ty. Isha shumë fëmi, shumë naive për t'i kuptuar të gjitha. Dhe kur kuptova, kisha shumë frik të angria zërin. Dhe heshta, dhe të lash vetëm në një shtëpi ku vetëm unë mund të të mbroja dhe të të doja. Dhe për këtë jam penduar. Më dhem çdo natë dhe çdo ditë kur shoh fëmijët e mi dhe e kuptoj se sa dhimbje është të kesh një fëmijë
që të le vetëm. Më fal. E di se të ka munguar gjithë një vllaj, fëmia që të deshta lije. Ai mbasi nuk e ka kuptuar kurrë. Unë do ta heq këtë ekranin, por fatkeqësisht ju akoma nuk mund takojeni me njëri tjetrin, sepse ju nuk jetoni në një shtëpi bashkë, apo jo? Mund ta afroheni pranë xhamit tani. Mund ta takosh shipën përmes xhamit, dhe mund ta takosh mamin përmes xhamit. Afroheni në xhami. Ju falenderoj shumë. Faleminderit të pretendat Albana. Dhe shpresoj më të mirat për ju, edhe për ty. Faleminderit. Shpresoj shumë. Faleminderit. Takojmë pas pak. Faleminderit shumë që keni qenë këtu. Historia e radhës është historia e një djaloshi 15 vjeçar, i cili prej 2 vitesh nuk mundet më të ecë. Par një sëmundje që e ka penguar të zhvilloj lirëshëm aktivitetin e ti, është në një karige me rota. Por, ka një fat shumë të madh. Ka pran misht më të mirë në botë. Njëra prej të cilve, do të doj që në emër të shokve ta bëj sot të lumtur. Mirpresim Natalin. Mirëmbrëma Natalin, ftoj të ulesh.
Faleminderit që ke zgjedhur programin. Si të lindi ideja për të shkruar tek Duat Bëhet Lumtur? Atëre ideja ishte e mamit tim. Një natë po shihnim programin tuaj dhe papritur e pyes për planin që kishim bërë për ditëlindjen e Gesardit. Dhe tha, pse nuk e çoni tek Duat të Bëhet Lumtur? Dhe më duk një ide shumë e mirë dhe kontaktova direkt me stafin tuaj, me mësuesët dhe nxënësit e klasës. Në një situatë tjetër, ti nuk do të ishe ulur vetëm aty, do të kishe afër shokët edhe shoqet, po, mësuesit, gjithë nxënësit. Por ende nuk na lejohet, ende është herët për t'u afruar kaq shumë, kështu që do të vazhdojmë të ruajmë rregullat e distancimit social, do të jesh vetëm ti që do ta bësh të surprizë miku tënd të afërt, të cilit juve më kanë thënë ja festoni gjithmonë ditëlindjen. Çdo vit. Çdo vit. Po. Këtë vit keni menduar që ta bëni upgrade surprizën, pra ta rrisni pak dhe ta cilin të këtë Bëhet Lumtur për një kujtim të paharrueshëm për të. Fillimisht do të tregojmë historinë e ti për gjithë publikun. Atëherë, Gesarti është një djalosh 15 vjeçar që i bën të gjithë për vete me humorin e tij. Jeta e tij nuk ka qenë lehtë, por ka gjetur gjithmonë kurajun që t'i bëjë të tjerët të qeshin. Ai është lindur në një familje të thjeshtë në fshatin Zhitom të Beratit. Është djali i parë i familjes Muçaj, është pritur me shumë gëzim. Ka qenë qenë fëmijëri, një fëmijë shumë i shkathët, i cili preferonte gjithmonë të luante me fëmijët e fshatit. Gjithmonë ka dashur të dalë nga shtëpia, mos rri, i mbyllur madje edhe vajtjen në shkollë, në fshatin Bilc, rreth 10 minuta larg, e ka shijuar shumë, si të ishte çdo ditë një mini ekskursion. Kur Gesarti filloi klasën e parë, u bë me një vëlla. Dhe 3 vite pas ti, mami ju dha lajmin se do të bëheshin me një tjetër vëlla, pra 3 djem. Por gëzimi të madh të familjes se do të bëhej me 3 djem, ju shtuar shqetësimi për djalin e tyre të parë. Gesarti filloi të shfaqte shenja lodhje kur ecte. Kishte momente që edhe këmbët si mbanin më dhe rrezoi. Kur dilte të luante me shokët, ai kërkonte gjithmonë shokëve kur ata vraponin që ta prisnin, sepse nuk i arrinte dot. Këmbët nuk i mbanin. Nuk i ndiqte dot më ritmin e tyre. Të shqetësuar, prindrit e dërguan për vizitë dhe aty morën vesh lajmin se Gesarti vuante nga një sëmundje gjenetike e quajtur distrofi muskulare. Kjo sëmundje nënkupton që muskujt me kalimin e kohës bëhen më të dobët. Prindërve ju thanë se kjo sëmundje prekte kryesisht djemt dhe për ta nuk ka qenë e thjeshtë. Nuk ka qenë e thjeshtë përjetonin të lajmin për djalin e tyre të parë dhe të filloni përjetonin frikën se dy djemtë e tjerë gjithashtu mund të prekeshin po nga e njëjta sëmundje. U ndjen të pafat, kishin shumë frikë. Gesarti atko ishte ende i vogël për të kuptuar pse kishte vështërsi të vraponte, pse nuk i ngjiste dot shkallët si shokët. Ai e shihte se ndryshe prej tij shokët nuk i kishin këto vështërsi. Prindrit, pavarësisht trishtimit, kuptuan se ishte diçka që nuk mund ta ndryshonin. Dhe gjithçka që mund të bënin ishte të vazhdonin përpara. Dhimbja e tyre u bë dyfisht kur edhe vëllai tjetër filloi të shfaqte të njëjtat simptoma. Gesardi vazhdoi të shkonte në shkollë si zakonisht, por në moshën 13 vjeçare, gjymtyrët e tij të prisht u dobësuan aq shumë saqë ai nuk kishte më mundësi të ecte. Kjo ka qenë edhe koha kur Gesardi ul në një karrige me rrota. Kjo ditë ka qenë dita më e trishtë e jetës së tij. Më e vështirë gjithashtu edhe për klasën. Edhe pse ai u përpoq të sillej si çdo ditë tjetër, kur shokët dhe shoqet vrapuan për ta përqafuar, ai ishte emocionuar shumë. Në muajt e parë Gesarti ndjej në siklet, kur shokët e ngrinin në krah për ta çuar në klasë. Por pastaj me kalimin e kohës e kuptoi që çdo gjë që bënin shokët e tij, çdo përkujdesje në fakt ishte jo nga mëshira, por nga dashuria. Teksa unë po të rëgoj historin, ju po shikoni në ekranin në matu në studion ton, foto nga fëmiria Gesartit, teksa është me dy vlejzit e ti dhe me prindrit, me shokët e me shoqet. Shokët e ti nuk e kanë parajgjukuar kur, nuk e kanë mënjanuar asë njerë nga shoqëria, për kundrazi. Ata në ka të rëgoj se adhurojnë për kurajon dhe për dëshiren që ka i për jetën. Për batuta spontane, batuta të cilat i japin të qeshura me orë të tëra shokëve në shkollë. Gesarti, si pas tyre, nuk ankohet kur për smundjen.
dhe madje nuk do që asë në shkollë, asë në klasë të flasin për të. Fatkesisht, tani Gesardi ka filluar që të ketë probleme edhe me muskujt e krave, gjë që i kryon vështirësi për të shkruar dhe për plotësuar detyrat. Është djalë shumë i zgjuar. Një nga arsyet kryesore që shkon në shkollë është që takoj shokët që i doaj shumë. Telefonatat me ta nuk kanë munguar as kur ka shkuar ai jashtë vendit për të kuruar. Klasa ka shkuar në ekskursione dhe janë lutur që të shkonte me ta dhe ai nuk ka munguar kurrë në ekskursion me gjithë kushtet e vështira. Dy vitet e fundit, siç u thash, i kanë organizuar festa surprizë për ditëlindjen. Dhe Gjarti dhe Gesarti është emocionuar shumë në të dyja rastet. Nataliana ka treguar se mblidhen për të parë festat e abetares, ku Gesarti me shaka qesh kur shikon veten që ka qenë shumë i dobët. Shokët dhe shoqit janë munduar gjithmonë ta bëjnë të lumtur, por her pas here ju duket sikur nuk kanë bërë mjaftueshëm për njëri kaq të veçantë si ai. Ata kanë reflektuar sidomos në këto ditë kur kanë qenë të izoluar, kur kanë qenë në shtëpitë e tyre, larg mikut të tyre, i cili ndoshta pak më shumë se të tjerët e ka vuajtur karantinën. Për këtë arsye, Natalia dhe miqtë e saj kanë vendosur që t'i bëjnë sot tek Dua të Bëj të Lumtur një surprizë që Gesart do ta mbajë më gjatë. Sa simpatik që duket, unë mezi po pres ta takoj, do të shohim momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. E shohim bashkë. Përshëndetje Arbana, ndodhem në fshatin Shitom të Beratit dhe jam këtu për t'i dorëzuar ftesën tënde Gesardit. Po shkojmë një herë te shtëpia e tij. Përshëndetje, si jemi? Unë jam Petrina, vim nga programi Dua të të bëj të lumtur i Arbana Osmanit në Top Channel. Kam ardhur për Gesardin. Kemi një ftesë për të. Faleminderit. Ndodhet në shtëpi? Jo, nuk është këtu sot ai. Është larg, mund ta gjejmë diku për ditën ftesën apo punohet? Po di, se nuk e di, e takoni dot apo se takoni. Në rregull, nëse unë ju jap ftesën ju, më premton që do ja dorëzosh. Nipit. Po si? Atëherë do t'i thuash që ka një ftesë ditën e shtun për të ardhur në emisionin Arbana Osmanit. Pra nuk ja kemi dhënë ftesën direkte Gesardit, por na kanë premtuar që do t'ja japin. Ku ishte një herë Petrina? U morën shku te ditëlindja e Dajës. Ah, okay. Kështu që ishte në një fshat më larg dhe nuk shkonim dot. Oh, okay. Gjithsesi nuk është se ka thyer karantinën, ë? Jo, jo. Jam zonë gjelbër, ju lejo. Jam zonë gjelbër. Okay. Atë është shumë e emocionuar, po pret në brapa. Po pret, ka ardhur Gesardi. Okay. Ej, Gesart, mirë se vjen. Mirë se gjeta. Si je ti? Mirë, fare. Me qef do vija që të të përqafoja, por s'na lejojnë. S'na lejojnë. T'kan munguar përqafime ty këtë kohë? Ka munguar. T'kan munguar. Kush ka qenë personi që t'ka munguar më shumë të përqafosh? Kë do doje? Të afërmit edhe shoqëria. Shoqëria. Ti je shumë i lidhur me shoqërinë, a? Po. Je në vit të parë, në klasë të 8? Klasë 9. Në klasë të 9. Në klasë të 9. Ky është viti i fundit që ju bëni bashkë. Pastaj shkoni në gjimnaz? Po. Okej. Okay. Mirë, Gesart, e ndjek programin, e ke parë? E ndjek, e kam parë. E ndjek, e ke parë. Ke menduar ndonjëherë që do ishe ti këtu? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Ja se si vjen jeta. Je këtu dhe dikush ka ardhur për ty. Kush mendon se mund të jetë? Të jetë afërmit, shoqëria dhe prindi. Gjithë pak a shumë. Ndonjë person me veçantë që dyshon pak më tepër? Nuk e di, për moment nuk e di. Se e di si është puna, ti di rregullat që janë për televizionin. Po. Nuk lejohen më shumë se sa dy persona në një studio. Po. Ne megjithëse kemi studion gjigant dhe natyrisht distancat i kemi shumë të mëdha dhe kemi edhe ekranin në mes, natyrisht që jemi tërësisht brenda rregullave. Kështu që një person është. Kush mund të jetë? Kushurira ose Kushurira. Dalja. Shohim bashk, ti do më thuash pastaj nëse mund t'ja japim fjalën apo jo. Ja japim fjalën. Shipo prit, po mund të jetë ndonjë që se ke qef. Mund të jetë ndonjë që ti s'do, që ti flasësh apo s'ka kështu. Nuk ka ashtu. Nuk është kjo rast. Flasin të gjithë. Okej, okay, shohim mirë se kush është. Po. Flas.
Kush është? Më është shoqe klasë. Shoqe klasës? Po. Mund të flasë? Mund të flasë. Mund të flasë. Forca. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kemi kohë që s'jemi takuar dhe kishim dëshirë që të sillnim këtu si klasë për të bërë një surprizë shumë të bukur për ty. Shumë faleminderit. Atëre, po të them sot që ti je një nga shokët e mi më të mirë dhe ne në këto 9 vjet kemi kaluar shumë mirë bashkë. Do të jemi gjithmonë pranë teje, edhe pse jemi klasë 9 dhe ne do të ndahemi, mos e mendo asnjëherë, ne do të jemi gjithmonë për krah dhe do të mbështesim në çdo hap që ti do të hedhësh. Mjafton që ti të na thuash për çdo vështirësi që ti do të kesh, ne do të mbështesim kudo që ti të jesh. Shumë faleminderit. Të duam shumë. Shumë faleminderit. Edhe unë i dua shumë. Gesarte, prisje. Jo, se prisje asnjëherë. Ëh? Asnjëherë. Surprizë e bukur apo jo? Shumë e bukur. Natyrisht ti e di që do donin të vinin të gjithë shokët edhe shoqet e klasës, po është e pamundur. Po, po sigurisht. Ëh, se duhet të mbajmë, duhet të ruajmë distancat edhe duhet të tregojmë të kujdesshëm. Ti je shumë i lidhur me ta apo jo? Po. Më kanë thënë që ti bën shaka, ata qeshin. Po, sigurisht. Naqen me ty. Sigurisht. Ku e gjen ti gjithë këtë energji pozitive për të përballuar jetën, për të E gjej, kur jam bashkë me shokët, e gjej gjithmonë energji. Mm-hmm. Si ke përjetuar sëmundjen? Shumë mirë kam përjetuar për momentin. Me vështirësi, po mirë. Mm-hmm. Kush të ndihmon, kush të qëndron më shumë afër? Qëndron mami, edhe të gjithë të afër të mi. Mm-hmm. Si ta kanë treguar prindrit, e mban mend? Ka treguar në fillim me kështu me të mbajtur sekrete, gjëra kështu. Pasaj me vazhdim në kohës, ma thanë, që këshu. Ja. Të vjen keq që nuk mund të jetë është dotë? Vjen shumë keq. Qëra të dojë studioj e ti? Unë dojë studioj për informatikë, kurs, për shemë. Ashtu, e? Po. Pëlqen informatika, po. I apasionuar pas po. Informatikës? Po. Dhe ku të dojë të punoje? Këshu në dyqam, për shemë. Aha. Për instalim kompjuter, është gjerë shumë. Instalim kompjuter, është. Je i zoti. Do vishë të regulosh pa kompjuter atë tuk e topi se në aprishën vazhdimisht? A regulloj, po se maj me antë moment, i qështë. Po jo, po se po për shaka. Pasi të studiosh, pasi të marrë shkollën, no, oh, ke pun njerë. Po. Gesart, Natalia të ka shkruar edhe një letër, të cilën do të lexojmë për ty. I dashur Gesart, ne jemi rritur bashkë, dhe në kujtimet tona më të bukura, është në një batutë e jotja. Herëherë janë buzëqeshjet. Por në të gjitha është forca jote jashtëzakonshme për të sfiduar kohën, jetën, kushtet, rrethanat. Rallë në ndodhë që njerëzit të kenë kaq shumë forcë dhe energji, kaq shumë dëshirë për të jetuar. Rallë në ndodhë që ta kthejmë dhëmbje në forcë,
Ti e di që Natalia nuk është e vetmja që t'ka xhan. Po. Janë të shumtë ata që t'kan xhan. Të gjithë. Janë të shumtë. Në vërtet nuk mund t'i kishim në studio, shokët e tu, po ata kanë dashur që dërgoj një video mesazh dhe ta shohim bashkë tani në ekranin që ti ke përballë. Po. Sigurisht. Përshëndetje Gesat, shpresoj të jemi bërë sa të pak të lutur me këtë surprizë. Jemi të gjithë shumë e faqë që të kemi shok, pasi Tina zbukuron dhe e bën çdo ditë tonë të veçantë. Sa ishte shikuar në mëngjes, mendoja që ajo do të ishte një ditë shumë e bukur, sepse ishte ai që na bënte të qeshnim, që na emociononte dhe na bënte të ndihshim krenar për të. Uroj të kesh kaluar mirë gjatë kohës që nuk jemi takuar bashkë. Ne vërtet na ka marrë malli për ty, por duam që ti të jesh i lumtur. I vetvetja, mos ndryshon kur. Ti je një ndër shokët më të mirë. Bashkë kemi shumë kujtime të bukura. Momentet kur shkuam në ekskursion apo festimet e ditëlindjes tënde. Momentet kur luanim futboll dhe e di që një ditë do të luajmë prapë sepse ti je i fortë. Ti nuk je vetëm shoku im, por edhe komshiu im. Ne kemi luajtur gjithë vegjël bashkë. Brava, shava, shurit. Uroj që çdo ditë që vjen për ty të jetë më e lumtur. Shpresoj që të shërohesh sa më shpejt. Nëse ti ke nevojë për diçka, thjesht na e thuaj neve dhe ne do të ndihmojmë. Nuk do të lëmë të mërzitesh ose të ndihesh i vetmuar. Edhe pse ne nuk do të takohemi më në shkollë, nuk do të thotë që ne nuk do të kujtojmë ty apo të takohemi me ty diku tjetër. Të përqafoj, por dije, këtë do ta bënte për ty e gjithë klasa dhe jo vetëm unë. Mendove se do tregohesh i fortë tu, edhe nuk do qaje, edhe nuk do prekesh. Ne bëm për qartë doktor Pipiro, nuk po të bëm për qartë ty. Më vjen keq e pashë u preke, po janë emocionet e bukura, a? Po. Çfarë të preku më shumë, çfarë të emocionoj më shumë? Preku kur dhanë mendimin e tyre e shokët e mi për mua. Çfarë janë shokët për ty? Janë gjithka. Ka që lidhur je me ta? Po, shumë lidhur. Isart, në vëndi ku ti jeton, jenë djerë ndë njerë i paragjikuar ose keq që ti je në kushtet të ndryshme nga të tjerët? Asë njerë, jetojmë si gjithë të tjerët. Bravo. Më vjen shumë mirë, se është një shembull shumë i mirë i gjithë miqve të tu, në këtë kohë kur njerës së, jo si ti, po që ndoshta janë në kushte krejtësisht normale, në për shkolla, në zënës të ndryshëm, edhe bullohen, në? Po, edhe shikohen me sy të keq, edhe ngacmohen nga djemt ose nga vajzat më të rritur. Po. Në fakt, pastaj, është rast që të kanë përqafuar me njëherë, të kanë ndihmuar, janë përkujdesur, dhe të kanë parë gjithmonë njësoj. Më vjen shumë mirë. Është një shembull shumë i mirë, dhe prandaj kemi dashur ta tregojmë të histori. Por surprizat nuk kanë mbaruar këtu për ty. Se ti e di që ky është vendi i surprizave. Po, sigurisht. Okej. Okay. Atëherë. Surprizën e dytë e ka emisioni. Po. Ça mund të jetë? Si imaginoj do të fare. Si imaginoj do të fare. Okej, ti e di që programi ka një partner shumë special që është Fondacioni Golden Eagle. Po. Fondacioni Golden Eagle zgjedh që të ndihmoj histori dhe rastet veçanta në emision financiarisht, sadopak për të lehtësuar rrethanat e personazheve tanë. Fondacioni Golden Eagle, natyrisht me mbështetjen e publikut, sepse është një fushatë që ata kanë nisur prej disa kohësh me duat bëjt lumtur, ku çdo kanaçe e shitur 5 lekë shkojnë për bamirësi, ka dashur që ty i dashur Gesart të dhuroj. Ja tek është një çek me 150.000 lekë të reja, me cilat ti mund blesh çfarë të duash, një dhuratë. Çfarë të kesh qef ti? Po dëgjom, nuk e di se çfarë doje ti. Kompjuter ndoshta, sepse isha pasionuar pas kompjuterave, apo e ke kompjuterin në shtëpi? Për moment e kam kompjuterin. E ke kompjuterin, po, del. A ti si është puna kompjuterave? Del një më i ri. Po. Ose ishte si me telefonat. Më duhet të ndruar pas sa vitesh, kështu që ja tek e ke mundsinë nga Golden Eagle Foundation. Shpresoj që të kemi kënaqur. Shumë faleminderit. Ashtu. Dhe kam edhe një surprizë tjetër të fundit. Më kanë thënë se disa e vërtetë është që je i apasionuar pas futbollit. Po. Po. Me kë je tifoz? Jam i Barcelonës. Me Barcelonën. Barcelona, tani më fal, ta bëj këtë pyetje se unë nuk marr vesh nga futbolli. Domethënë, di që ka filluar kampionati gjerman, po kaq. Po. Kampionati spanjoll nuk ka filluar akoma, apo jo? Akoma, okay. Futbollin shqiptar e ndjek? E ndjek. Ja ke ndjekur, besoj i ke parë ndeshjet e kombëtarës. Po. Më kanë thënë që është njëri
në mënyrë të veçantë, që është i preferuar yt, idhulli yt, që është njëkohësisht edhe simboli i futbollit shqiptar. Ai të ka dërguar një mesazh që të ftoj ta shohësh në ekran. Kesart, si që shef jam Loriku, dhe të doja në përmjet kësaj video të shkurt të të falenderoj ty, si një mbështetës i ekipit kombëtar, një apasionuar i sportit dhe i futbollit, dhe në veçanti si një fan si një ish lojtar të ekipit kombëtar me numrin 5. Dhe gjithashtu në përmjet kësaj video si një shok i yt, më i madh, një ish kapiten të ekipit kombëtar, gjithashtu të kalojë një mesazh i cili të inkurajoj që asnjëherë mos t'i lësh ëndrat e tua. Pavarësisht vështërsitë që kemi rrugës dhe shumë gjëra që nuk i kemi në dorë, të mbash besimin dhe të mbash dëshirën tënde për të arritur më të mirë në jetë. Mos të dorëzosh asnjëherë dhe të mbash gjithmonë shpirtin e luftëtarit. Të përshëndes asnjëherë, të dëshiroj gjithçka më të mirën dhe pse jo, nëpërmjet Arbanës unë të premtoj që një kohë të ardhme të kesh edhe një fanell të Lorikut me emrin tënd. Mirupafshim. Falenderoj dhe përshëndes Lorik. E përshëndet, e kënaqë, e po. Pash që ishte surprizë e bukur, apo jo? Po. Loriku është i preferuar i yt, apo jo? Po. Mm. Ai do kishte shpatur shumë mundësi që të vinte në studio. Kur fola me të, tha sa keq që na ka rastisur kështu sepse ai është në Itali i izoluar me familjen e tij. Dhe ti e di që nuk mundet të lëviz edhe të vi, po do kishte patur shumë dëshirë që të vinte dhe tha thuaja këtë gjë që nëse kisha qenë në Shqipëri do kisha ardhur patjetër, edhe nëse do kisha qenë në Itali dhe kushte do ishin të tjera do kisha ardhur patjetër për Gesartin. Por, kështu është. Çfarë të bëjmë? Mos u mërzit. Jo. Jo. Okej. Okay. Gesart. Tani ka ardhur momenti që ti takohesh me Natalin, po si do takohemi? Ë? Si do takohemi? Masat nuk na lejojnë. Kështu që do bëjmë një takim të vogël përmes një xhami. Jeni gati? Po. Okej. Shëndet. Shëndet. U kënaqe? Shumë. Do kemi bërë sa të pak të lumtur. Shumë të lumtur. Më vjen mirë, Gesart. Faleminderit që ke qenë këtu dhe shpresoj të kesh jetën e gjatë dhe të jesh sa më i lumtur në jetën tënde. Faleminderit Natali. Faleminderit. Kthehemi pas pak. Jemi drejt fundit të programit Dua se të bëj të lumtur edhe për sot në ekranin e Top Channel, por nuk do largohemi pa ndarë me ju emocione shumë të bukura përmes një video. Pak muaj më parë në këtë studio, futbollisti i njohur Andi Lila, nëpërmjet sindikatës së futbollistëve, i dhuroi ish futbollistit Altin Rica një shtëpi të re. Një shtëpi e cila nevojitej pasi shtëpia e tij ekzistuese ishte shkatëruar tërsisht nga tërmeti 26 nëntorit. Shtëpia e tij e re tashmë ka qenë gati dhe Altin Rica do të akomodohet në të. Shohim këtë video. Vërë në kësa kupe ke qelcët e shpis re që ne si sindikate kemi bo. Ja pra, i urojmë natyrisht qëndrim sa më të këndshëm në shtëpinë e re Altin Ricës dhe familjes së tij dhe ne kemi ardhur në fundin e programit Dua të bëj të lumtur edhe për sonte. Do takohemi sërish të shtunën e ardhshme, ndërkohë nuk largojmë pa ju kujtuar nismën e bamirësisë fondacionit Golden Eagle, ku pjesë e cilës mund bëheni edhe ju duke konsumuar një kanoçe Golden Eagle. 5 lekë shkojnë për bamirësi për të ndihmuar historitë tona në program dhe personazhet tan. Faleminderit që na keni ndjekur edhe sonte. Shihemi të shtunën e ardhshme. Natën e mirë.
Patosi ka vendosur të ftojë në program për t'i thënë se nuk duhet mërzitet për asgjë. Se ka një mik që e do vërtet shumë dhe e konsideron si vlla. Ti e di shumë mirë që unë s'kam vlla, kam thjesht vetëm një motër, kështu që kërkesa ime është që të të kem vlla. Vlla dhe kalu e lajt. Një tjetër surprizë që ti do ta zbulosh se kush është përmes zërit të këtij personi. E kishe menduar Fation. Oh, kush që nga? Kush? Këngëtarja ime preferuar. Është penduar që nuk ka arritur ta kuptoj se çfarë përjetonte ëma. Sa keq është ndier kur ishte e vetme në një shtëpi që nuk e ka ndashur kurrë. Ka ardhur të kërkoj falje për të gjitha herët që në debatet në shtëpi nuk ka arritur ta mbroj, të kundështoj teatrin ose vëllezrit. Lutem më fal. Ndoshta ashtu ka qenë situata, po asnjëherë s'kam dalë nga. Më fal. Se fal gocë, se ta unë kam falë me vakjes. Unë të e kam shpijet zemë. Është në një karige me rota, por ka një fatë shumë të madhë. Ka pra mishtë më të mirë në botë. Njëra prej të cilve, do të dojë që në emër të shokve të bëjë sot të lumtur. Mjafton që ti të na thuash për çdo vështirësi që ti do të kesh, ne do të mbështesim kudo që ti të jesh. Mos u dorëzosh asnjëherë, vetëm mbaj gjithmonë shpirtin e luftëtarit. Fondacioni Golden Eagle ka dashur që të të dhuroj një çek me 150.000 lekë të reja.